Sot janë bërë 26 vjetë kur Serbia u bombardua nga Alianca Veriatlantike pas genocidit sërb mbi shqiptarët. Në Glogjan të Dukagjinit u shënua për vjetori 26 epopesë UÇK-s. Nëpërmjet një aksioni, qytetarët kërkojnë nga ZRE-ja mos aplikimin e tarifes prej 15% që shtrejton rrymë. Të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve në RTK. E nisim këtë edicion me një lajm që tronditi opinionin sërish pas vrasjes së një teriu mbrëm në Vushtri, e pikërisht sot në mesditë një person ka vrarë një grua me pas edhe veten. Sipas familjarëve të së ndjerës, motivet e vrasjes ishin për shkak të xhelozisë, pasi e ndjera kishte punuar më parë në një furrë buke, pronet e cilit ishte e dorasit, njëkohësisht viktimës. Detajet nga ky rast tragjik na i sjell gazetarja Arlinda Sejda. Një vrasje e dyfisht ka ndodhur në Stanoc të Vushtrisë. Prokuroria themelore e Mitrovicës i ka thënë RTK-s se dyshohet se fillimisht një burr ka gjuajtur me armë zjarre një grua e më pas ka kryer vetvrasje. Edhe policia e Kosovës e ka konfirmuar vrasjen e dyfisht në Stanoc të Vushtrisë. Sipas policisë, bazuar në hetimet fillestare nga vendi i ngjarjes, dyshohet se kryersi i veprës, një 58 vjeçar, ka qelluar për vdekje një 42 vjeçare, e më pas ka qelluar edhe vehtën. Në cilësi të provave materiale, në vendin e ngjarjes është gjetur dhe konfiskuar një armë pistolet. Vrasja ka ndodhur në një nënkalim në këtë fshat. Motivet e kësaj vrasjeje ende nuk dihen, por një nga familjarët e viktimës grua është deklaruar para medieve. Para një kohë ka qenë punëtore e tyre me gjithë bashkëshortin, por rrethonat se qysh ka ordërit e vrasja nuk i di mas në si familja. Andaj kërkoj edhe nga ju mediat që mos të dhojmë ndonjë prononcim që nuk është ndonjë fakt që nuk ekziston. Ka qenë një gru shembullore, po që Lash Zoti që kjo të jetë viktima e fundit. Simas një informate jo forxhërtare është se xhelozia pse ke shku në tjetër në vend me punu e ke lënë tonë. Ekipet e Institutit të Mjekësisë Ligjore kanë larguar trupat e pajet nga vendi i ngjarjes për të kryer obduksionin. Hetuesit policor në udhëheqjen e prokurorit po vazhdojnë hetimet për veprat penale, vrasje e rëndë dhe vetvrasje. Ndërkaq që mbrëm një 19 vjeçar ka mbetur i vrarë në qendër të Vushtrisë. Lidhur me rastin është arrestuar një person, ndërsa ende nuk dihen motivet e vrasjes. Familjarët thonë se nuk kanë pasur telashe me të dyshuarin. Sipas prokurorisë, dorasit i është caktuar masa paraburgimit prej një muaji. Mbrëmja e së dielës ishte tragjike për 19 vjeçarin A.Z. nga Vushtria, i cili u qellua për vdekje me armë zjarri nga një bashkëmoshatar. Motivet ende nuk dihen. Një ditë pas tragjedisë, nga vendi i ngjarjes janë larguar tashmë edhe shenjat e gjakut të viktimës, ndërkaq i dyshuari sot ka pranuar në polici se e ka kryer vrasjen. Për motivet nuk din gjë as familjarët e viktimës, të cilët të hënën hapën të pamën. Xhaxhai i 19 vjeçarit thot se nipi i tij nuk kishte telashe me askënd. As nuk e dim kush është, as tek është, as s'ka kohë, as pse ka ndodhur. Mor djali pe pune ka hongër dorë, ka hongër iftar. Në të vërtet, ka hongër iftar të shtëpia, ka dalë sikur këta trit që po dalin tash mas iftari me shoqëni, me kolegë, edhe ka përfunduar çaja. Veç kur na kanë thirrë policia në telefon, qështu kemi shku në emergjencë Vushtri. Prokuroria themelore në Mitrovic ka kërkuar caktimin e paraburgimit për të pandehurin B.D. I pandehuri B.D. me datë 23 mars 2025 rreth orës 20:30 minuta në rrugën Galep Badivuku në Vushtri me dashje privon nga jeta viktimen me iniciale A.Z, ashtu që me armën e zjarrit tip pistolet e gjuan dhe e godet së paku 3 herë në trup, ku viktima si pasojë e plagëve të marra nga arma zjarrit ndron jetë në repartin e emergjencës në spitalin e Vushtrisë. Seanca për caktimin e paraburgimit për të pandehurin do të mbahet në gjykatën themelore në Mitrovic.
Ka rinisur në Hag gjykimi ndaj ish-krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi. Në seancë nisi dëshmin Naim Maloku, dëshmitari 124 me radhë i prokurorisë, i cili foli për rolin e tij në UÇK, strukturën dhe organizimin e njësiteve dhe kontaktin që ka pasur me anëtarët e UÇK-s. Pas më shumë se 3 javë pushim, dhomat e specializuara të Hagës kanë rinisur gjykimin në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Në vazhdën e dëshmitarëve, pyetjeve u përgjigj ish-komandanti i ushtrisë lirimtare të Kosovës, Naim Maloku. Për mbledhjen për intervistimin e tij, e lexoi prokurori James Piç. 04-403 do t'i jap dëshmi lidhur me rolet që ka pasur ai dhe përgjegjësitë që ka pasur pranë UÇK-s, takimet që ka marrë pjesë në 98 dhe 99, strukturën dhe organizimin e njësiteve të UÇK-s dhe kontakte që ka pasur me anëtarë të tjerë të UÇK-s. Maloku pyet për një libër të tij lidhur me funksionimin e UÇK-s gjatë luftës. Ushtria qlirimtare e Kosovës ka qenë ushtri e rregullt vullnetare. Pra, prej ushtarit parë dhe deri në të fundit ka qenë vullnetare, pra krejt pjesëtarët nuk ka qenë e mobilizuar në bazë të ligjeve të qeverisë, Ministrisë Mbrojtjes e tjera, por është vetë organizuar në baza vullnetare. Ish-komandanti tha se në luftë kishin sugjeruar që nga ushtria e Kosovës mos të vendosen mina kundër këmbësorisë, kërkesë të cilën e arsyetoi para prokurorit. Ne nuk kemi pas mundësi me dhon urdhër Ilir Kulushevsit, por e kemi këshilluar dhe kemi thonë që kur mos t'ju jep ushtarëve dhe mos të mësohen ushtarët për përdorimin dhe minimin dhe krijimin e fushave të minave kundër kamësorisë në territorin e Kosovës. Kur do që të ndodhë në histori, në të ardhmen, ndonjë incident i tillë, ushtria qlirimtare e Kosovës ka me qenë e liruar nga fajësia që është fajtore që një fëmijë apo një civil dëmtohet nga minat kundër kamësorisë. Intervistimi i Malokut vazhdon edhe të martën me pyetjet e mbrojtjes së të akuzuarve. Në Glogjan të Dukagjinit janë përkujtuar ata që dhanë gjithçka që Kosova të jetë e lirë, luftetarët të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani në përvjetorin e epopesë së Dukagjinit tha se familja Haradinaj u shndrua në fortifikat të lirisë. Eramush Haradinaj ish komandanti i zonës operative të Dukagjinit, tha se për të mbrojtur Kosovën duhet të jemi aleancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 24 marsi shënon njërën prej datave më të lavdishme të historisë sonë, sepse këtu në Glogjan u bën një luftë heroike në mbrojtje të popullit shqiptar nga hegemonia serbe në udhëheqjen e regjimit gjenocidale fashist të Miloševićit. Të 7 vjetor nimit e epopesë duke në këmbë për të shndruar këto kulla në fortifikat të lirisë dhe që të kontribojnë për lirinë e Kosovës. Prandaj është bërç i ynë të pavarur që gjithnjë të nderojmë sakrificën e familjes Haradinaj dhe të nderojmë edhe për vjetorin e intervenimit të NATO-s që pak a shumë tregon që aleatëve tanë më në fund
solli lirin për të cilën u sakrifikua për breza. Ndërkaq, në ndërim të kësaj dite, në Glogjan është organizuar edhe manifestimi qendror. Me këtë rast, Ramush Haradinaj, duke kujtuar sakrificën e të rënëve, tha se ditët ndërmjet 24 marsit 98 e deri me 24 mars 99 nuk kanë qenë të lehta, por ditë më të madhe shqiptarët nuk kanë përjetuar sesa 24 marsin 1999. Kjo është e vërteta historisë tonë, na ka pa Zoti atë ditë, se pa atë ditë, do ta kishim vështirë me emri këta që gëzojmë sot. Por, është mallkim. Nëse na vetë lavdërohem, e harrojmë nimen e atyne që na kanë jepur në kohën më të vështirë tjetës tonë, kur jeta jonë ka qenë rrezik, për me mbrojtë vendin në interes tonin e tjetës tonë, ne e kemi jetike aleancën me Amerikën, kush e don këtë vend e këta fëmijë, duhet të arun si sytë e ballit, aleancën me Amerikën e me NATO-n. Duhet të arun si ditën e 24 marsit 99. 24 marsin 98 nuk e kanë harruar asnjëherë edhe bashkëluftëtarët dhe familjarët e dëshmorëve të rënë. Kanë qenë pushë që kanë krisë lap, kanë qenë pushë që kanë krisë ku do në aksione. Po ja që Ramush Haradinaj me një e mposhti dhe dha signalin se një ushtri, sa da madhe, sa da fort, sa da armatosur, kur është okupuse, disa shlirimtar kanë moral më të fort, që ku edhe i përzun në turp. Ne patëm 3 dëshmorë, ne kemi sot 3 flakadan që vazhdojnë të bëjnë drejt i kombi. Rënja e 3 dëshmorëve të parë më 24 mars në Glogjan ka qenë thirrje dhe betim se ky ishte vetëm fillimi një lufte të lavdishme, të cilën do ta kurorëzonin me fitore vajzat dhe djemt më të mirë që pati ushtria çlirimtare e Kosovës. Për epopen e Dukagjinit ka shkruar në Facebook edhe kryeministri Albin Kurti. Të komanduar nga Ramush Haradinaj, i cili atë ditë u plagos 2 herë gjatë luftimeve, bashkë me vëllezërit e tij Shkelzenin, Dautin, Frashërin dhe Enverin, me motrin e tyre Mema, me kushërinjt Rasimin e Bujarin, me nipin Kujtimin, Zenelin dhe me bashkëluftëtarët e tjerë, i zbrapsen policinë serbe duke u shkaktuar dëme e të vrarë. Atë ditë të martë, kullat e Glogjanit u kthyen në kulla qendrese, teksa u luftua të shtëpit Smail e Rasim Haradinajt, në shtëpit e Zeq e Ibrahim Mustafës, në shtëpin e Gjafer Sadriut dhe Islam Hasanit. Me 24 mars 1998 në Glogjan ranë dëshmor Gazmend Mehmetaj, Agron Mehmetaj dhe Him Haradinaj. Rezistenca në Glogjan tregoi qëndrueshmërinë e popullit e Kosovës për ta vazhduar luftën për liri, deri në çlirimin e Kosovës nga Serbia pushtuese dhe armike. Mirënjohje të përhershme dhe nderime të gjithë atyre që luftuan e u angazhuan për çlirimin e Kosovës. Lavdi dëshmorëve të kombit dhe të gjithë të rënëve për lirinë e atë dheut, ka shkruar kryeministri Albin Kurti. E sot shënohet 26 vjetori i fillimit të sulmeve të NATO-s kundër caqeve ushtarake policore serbe. Ndërhyrja e NATO-s në Kosovë kishte mundësuar edhe kthimin në shtëpitë e tyre të më shumë se 800.000 refugjatëve shqiptar të zhvendosur brenda dhe jashtë Kosovës. Me 12 qershor 1999 filloi vendosja e rreth 50.000 ushtarëve nga 36 vendet të botës, prej të cilëve 30.000 ishin nga vendet e NATO-s. Ish-zëdhënësi NATO-s gjatë luftës në Kosovë, Gjejmi Shia, duke përkujtuar fillimin e bombardimeve të caqeve të ushtrisë së policisë serbe 26 vjet më parë, tha se ajo ishte një kohë ankthi, por edhe shprese. Në intervistë për RTK Live, ai tha se është zhgënjyese fakti që edhe pse kanë kaluar 26 vjet, Serbia ende nuk ka kërkuar falje për krimet që ka kryer në Kosovë. Ai rikujtoi se shumë nga figurat e qeverisë serbe që janë sot erdhen në jetën politike gjatë epokës nacionaliste të Miloševićit. E në vazhdim ndjekim një kronologji të sulmeve të NATO-s 26 vjet më parë mbi caqet serbe. Këto sulme ushtarake që zgjaten për 78 ditë synonin të ndalonin krimet dhe gjenocidin e ushtruar nga forcat serbe mbi popullatën civile. Mbi 38.000 fluturime avionat e NATO-s shkatruan artillerin palni e armikut, derisa ushtria serbe u largua përfundimisht nga Kosova. Dhe përsëri njoftohemi se sapo kanë filluar sulmet ajrore të NATO-s ndaj objektivave serbe ushtarake. U dha lajmi i madh.
24 mars 1999 ora 19:45 NATO filloi bombardimet kundër Serbisë. Nga toka, ajri e uji, bazat ushtarake dhe objektet strategjike të këtij shteti pushtues u goditën, caqet brenda dhe jashtë Beogradit u shkatruan. Ky intervenim i NATO-s erdhi pasi në Kosovë krimet e rënda nga paramilitarët serb u intensifikuan. Lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës kundrejt ushtrisë serbe kishte marrë dimension tjetër. Megjithatë, sikur shteti serb nuk ishte i kënaqur me krimet e bëra deri në atë moment, mizuria e krimit të Serbisë mbi popullatën civile u shfaq edhe më shumë në masakrën e Reçakut. Faktori ndërkombëtar humbi durimin nga ajo çfarë po bënte Miloševići mbi popullatën shqiptare. Today we stand united against those who committed this crime. Sot qëndrojmë së bashku kundër atyre që shkaktuan këtë krim, This crime against humanity. këtë krim kundër njerëzimit. Por pavarësisht kësaj, komuniteti ndërkombëtar ia dha shansin e fundit Slobodan Miloševićit. Diplomati amerikan Richard Holbrooke u takua për herë të fundit me Miloševićin në mars të vitit 1999, duke kërkuar që ta pranojë marrëveshjen e Rambujës. Ky i fundit refuzoi kushtet, gjë e cila çoi në bombardimin e NATO-s ndaj Serbisë. Gjatë bombardimit, avionat e NATO-s realizuan 38.000 fluturime, duke sulmuar depot dhe fabrikat e armëve të Serbisë në Beograd, Niš dhe Novi Sad, prapa aksionit ajror të NATO-s ndër më të zëshmit, që kërkonte të ndalohej tragjedia shqiptarëve në Kosovë, që shkaktonte Serbia Miloševićit ishte presidenti amerikan Bill Clinton. Para se të vepronte, ai dha këtë arsyetim para vendasve të tij. Ne kemi vepruar që të shmangim zgjerimin e luftës për të çaktivizuar mundësinë e shpërthimit të saj në zemër të Evropës, e cila ka shpërthyer 2 herë më parë gjatë këtij shekulli, duke shkaktuar rezultate katastrofike. Clinton ju kishte treguar amerikanëve që kosovarët meritojnë të jetojnë të lirë. Lideri i njëjtë që filloi luftën në Bosnjë dhe Kroaci dhe lëvizje drejt Slovenisë në dekadën e fundit, u hoqi autonominë qytetarëve të Kosovës. Ata u ndaluan të flasin gjuhën e tyre, të shkollohen dhe jetojnë jetën e tyre të përditshme. Bombardimit 78 ditëshe të NATO-s i dhan fund brutalitetit, masakrave e spastrimit etnik të Serbisë mbi Kosovën. Arritja marrëveshjes së Kumanovës njëherë shënon përfundimin e fushatës së NATO-s me 9 qershor 1999 dhe kapitullimin e kriminalit Milošević. Rreth 800.000 shqiptarë të dëbuar u kthyen në Kosovë. Forcat paqëruajtëse hynë në territorin tonë e ato serbe u larguan përgjithmonë. Edhe në Ferizaj, qytetarët sjellin kujtimet e tyre me rastin e 26 vjetorit të bombardimeve të NATO-s kundër caqeve serbe. Disa nga ta ishin edhe pjesë e UÇK-s. Mohamed Morati edhe sot pas 26 vitesh e kujton fillimin e bombardimeve të NATO-s kundër Serbisë. Ai thot se ishte në fshatin Jezers të Ferizajt i rreshtuar krah luftëtarëve të lirisë kur filluan bombardimet një moment i shumë pritur. Ne aty çka ishmi shok, bile ishmi me një pjesë ku nuk shihet fort hapësira kështu. Edhe dolum brega atje, na i thojmë atje të livavat e kishës, edhe fillum me shiqu se si aty më kujtohet ai momenti kur bombat e para kanë ra tek antena Goleshit edhe në aeroportin e Prishtinës. Domethënë kishmi dëshirë me pa se si po fillojnë edhe ku po granatojnë, domethënë ku po bombardojnë avionet e NATO-s. Një ndjenjë e papërshkruar ishte lajmi për fillimin e bombardimeve mbi caqet serbe, thot Azem Gjemajli. Ka qenë një ndjenjë e gjithë e mare, jashtëzakonshme, edhe gjithë imi kemi shiqu në për dritare, në për kulma shtëpisë, për çka po ndodh sende që është rëndësia më e madhe e epokës shqiptare. Në shënim të kësaj date janë mbajtur edhe disa aktivitete ku është kërkuar që 24 marsi të shënohet si festë zyrtare në Kosovë. Lideret institucional kanë kujtuar 26 vjetorin e fillimit të sulmeve të NATO-s kundër caqeve ushtarake policore serbe. Presidentja Vjosa Osmani tha se kjo është dita kur aleatët u ngritën kundër së keqes për ta mbrojtur një popull që po luftonte për ekzistencë i rrezikuar nga regjimi gjenocidal i Serbisë. Presidentja deklaroi se nga flaka e sakrificës dhe lufta çlirimtare lindi Kosova e lirë e që 26 vjet më pas u shpreh se ecën
se ecën sovrane dhe palekundur drejt se ardhmes më të ndritur. Edhe kryetari i kuvendit Glau Konjupca në përvjetorin e bombardimeve të NATO-s tha se me 24 mars 1998 komboj fuqishëm thirrja e lirisë. Ai u shpreh se bombardimet u bën frymëzim për të gjithë popullin shqiptar e në mbar Kosovën. Edhe drejtues të partive politike kanë kujtuar 24 marsin. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi e cilësoi histori suksesit të lirisë e demokracisë në ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë. Ai tha se 26 vjet më parë bota e liri doli zot historisë në një moment vendimtar kur ushtria çlirimtare e Kosovës dhe populli po luftonin kundër gjenocidit të pushtuesit serb. Ndërsa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se kjo ditë na kujton momentumin e ri të Kosovës në përpjekjen e saj shekullore për liri. Sipas tij, qytetarët e Kosovës i mbesin gjithmonë mirënjohës botës perëndimore, SBA-s me aleat që përmes NATO-s dhanë shpresën që populli e priti me vite. Sot u mbushën 26 vjet nga vrasja e avokatit të shquar shqiptar Bajram Kelmendi dhe 2 djemve të tij Kastriotit dhe Kushtrimit. Ata ishin marrë nga forcat serbe me 24 mars, ditën që NATO-ja nisi bombardimet kundër caqeve serbe, ku fomat e tyre u gjetën afër një distributori gazi në rrugën Prishtinë-Fush Kosovë. Avokati Kelmendi kishte proceduar në Hag dosje për krimet e regjimit të Miloševićit në Kosovë. Ata sot i përkujtoi edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, sipas të cilit nga kjo vrasje u tentua dhe fundosja së vërtetës për krimet serbe ndaj popullit të Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk i ka certifikuar rezultatet e zgjedhjeve të nënshkurtit. Zëdhënësi i këtij institucioni Valmir Elezi deklaroi se procesi zgjedhor është në fazën e ankesave ndaj rezultateve përfundimtare të shpallura nga KQZ-ja me 15 mars. Ai tha se KQZ-ja pret vendimet e institucioneve përkatëse e pastaj të procedojë me certifikimin e rezultateve përfundimtare. Ndërkohë, Gjykata Supreme refuzoi kërkesën e kandidatit për deputet nga PDK-ja Petrit Hajdari kundër shpalljes së rezultateve përfundimtare për zgjedhjet e përgjithshme për Kuvendin e Kosovës. Në kuadër të grupi organizativ, asnjë cent më shumë organizuan një aksion para zyrave të ZRE-s kundër shtrejtimit të energjisë elektrike për 15%. Ky shtrejtim pritet të llogaritet prej datës 1 prill të këtij viti. Para hyrjes së zyrave të rregullatorit të energjisë u mbajt një aksion kundër shtrejtimit të energjisë elektrike. Aty u kërkua që të mos aprovohet blok tarifa prej 15% e propozuar nga zyra e rregullatorit të energjisë. Para pak javësh na u bë ditun se KEC ka kërkuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Ky ritual tashmë është bërë i përvitshëm. Pasi në vitin 2022, KEC kërkoi blok tarifën që shumëfishon të çmimin e rrymës deri në 200%. Pak muaj më vonë, përveç blok tarifës, KEC përfitoi edhe subvencionim në mënyrë të tërë përmes qeverisë së Kosovës. Kërkesat e KEC-it nuk u ndalën në kaq. 2 vite më vonë, në vitin 2024, KEC kërkoi rishikim të tarifave dhe ZRE. Pa u menduar dy herë, ja aprovoi kërkesën për çmimin të energjisë për 15%. Ndërsa u tha se zyra e rregullatorit të energjisë nuk u shërben interesave të qytetarëve dhe se qytetarët mbesin viktimat e vetme të kësaj padrejësie të përvitshme. Vit pas viti, KEC së bashku me ZRE sigurojnë biletat për muajin e tyre të mjatit, ndërsa qytetarët mbesin viktima të vetme të kësaj padrejësie të përvitshme. Dita rëndojnë edhe barra tjera në shportin e konsumit, e cila është e rënduar pothuajse 50% në shtrenjtësi, e shpenzimet e tjera që varfrojnë xhepin e tyre ditë pas dite. Ko më parë, 3 kompanitë e sektorit të energjisë në Kosovë kërkuan në rregullatorit të energjisë rritjen e çmimit të tarifave të rrymës. Operatori i sistemit, transmisionit dhe tregut KOS, kompania për distribuim të energjisë elektrike në Kosovë KEC dhe kompania kosovare për furnizim me energji elektrike KESCO kërkuan ngritjen e çmimit të tarifave të rrymës për shkak të importit të energjisë elektrike.
Kosova në 4 vitet ardhshme do të ndajë mbi 1 milion euro në kuadër të shoqatës ndërkombëtare për zhvillim. Këto para bashkë me ato që do të mblidhen nga shtetet e tjera, do të përdoren pastaj si grante dhe kredi për vendet e varfra. Vendimi i Kosovës u përshëndet nga Banka Botërore. Në 4 vitet e ardhshme Kosova pritet të ndajë 1.4 milion euro si donacion në kuadër të Agjencisë Ndërkombëtare për Zhvillim, të cilat do të ofrohen si grante ose kredi për vendet e varfra. Kosova deri më tani ka qenë përfituese nga fondet e kësaj agjencie. Ministri Financave Hekuran Murati tha se deri më tani janë nënshkruar dhe ratifikuar marrëveshje në vlerë prej 376 milion eurosh. Është kontribut me cikle që në këtë rast ka qenë cikli AIDA 21, pra cikli kontributeve që mblidhen nga gjitha shtetet. Kontributi total pra parashihet ose ka qenë dikura 30 miliard euro, ndërka që kontributi Kosovës për 4 vitet të ardhshme parashihet të jetë diku 1.4 milion dollar. Tutje i pari dikasterit të financave tha se projektet në të cilat ka përfituar Kosova u takojnë sektorve të tregtisë, transportit, sistemit shëndetësor, edukimit e fushave të tjera. Pra është një mbështetje substanciale dhe përveç kësaj pra kemi edhe marrëveshje tjera që janë në vijim, që tashmë kemi nënshkruar apo pritin të nënshkruhen, siç janë marrëveshja për tregti dhe transport, pra për mbështetjen e tregtisë dhe transportit. Ndërkaq nga Banka Botërore për financimin e zhvillimit vlerësuan kontributin e Kosovës. Kosova ka marrë këtë vendim shumë të rëndësishëm që të ndihmoj vendet e varfra në botë. Vite më parë, Kosova qëndronte mes shteteve që rindërtoheshin nga vështirësitë, duke shfrytzuar mbështetjen e IDAS për të hedhur themelet e rritjes. Sot ju i keni shndruar sfidat në mundësi, duke shfaqur si një partner i gatshëm për të shtrirë dorën e ndihmës edhe për të tjerët. Gjatë konferencës, ministri Murati tha se Banka Botërore ka qenë partner shumë i rëndësishëm në zhvillimin gjithëpërfshirës të Kosovës. Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku ka dorëzuar padi në gjykatën themelore të Prishtinës për siç thot shpifjet e Besian Mustafës kundër tij. Në njoftimin e publikuar në Facebook, Çeku ka përmendur një tekst të shkruar para pak ditësh për mungesën e konsistencës në qëndrime publike të kryetarit të LDK-s, tekst për të cilin kishte reaguar Besian Mustafa. Çeku thot se në reagimin e Mustafës nuk kishte asnjë kundër argument, por vetëm shpifje si pretendim për një çështje financiare të projektet e stadiumeve dhe disa subvencione. Çeku thot se një ditë pas deklaratës së tij, publikisht i kishte kërkuar ta tërheqë dhe të kërkoj falje, në të kundërtën do të detyrohet të drejtohet institucioneve të drejtësisë. Pavarësisht nga arrestimet dhe përleshjet me forcat e rendit, qindra mira qytetarë turq po vazhdojnë me protestat të nxitura nga arrestimi i kryebashkiakut të Stambollit dhe figurës më të rëndësishme opozitare Ekrem Imamoglu. Qindra mira qytetarë të Turqisë po vazhdojnë me protesta masive në Stamboll, Ankara dhe qytete tjera të vendit për kundër arrestimeve masive dhe përleshjeve me forcat e rendit, të cilat shpërthyen në disa prej qyteteve ku protestohet. Sipas Ankaras zyrtare, deri me tani janë arrestuar 1133 persona, të cilët kanë marrë pjesë në protesta dhe përleshje me forcat e rendit. Përderisa, disa prej zyrtarëve kanë thënë se së shpejti do të mund të ndërmirën masa më të ashpra për të ndaluar protestuesit. Vetë presidenti Recep Tayyip Erdogan ka akuzuar opozitën për organizimin e protestave dhe nxitjen e dhunës dhe i ka përthirrje partive opozitare që të ndalojnë dhunën dhe protestat. Por përfaqësuesit e disa prej partive opozitare kanë thënë se protestat nuk janë organizuar nga partitë, por nga qytetarët e hidhruar me arrestimin e Ekrem Imamoglut, përderisa partia më e madhe opozitare, Partia Popullore Republikane apo CHP, sot në një votë simbolike e shpalli Imamoglun si kandidatin e tyre në zgjedhjet e ardhshme prezidenciale. Vala e protestave shpërtheu pasi që policia arrestoi kryebashkiakun e Stambollit dhe figurën kryesore opozitare Ekrem Imamoglu nën akuza për korrupsion, keqpërdorim të pushtetit, dhënie të mitos dhe incizime ilegale. Sipas Ankaras, Imamoglu së bashku me 10 individ të tjerë të cilët u arrestuan njëkohësisht me të, ka udhëhequr një organizatë kriminale, por
Opozitarët dhe një pjesë e qytetarëve thonë se akuzat janë të fabrikuara dhe se arrestimet u bën me qëllim të largimit të rivalit më të madh politik të Erdoganit nga skena. Përderisa nga Gaza vazhdojnë të vinë njoftime për viktimat të reja të sulmeve izraelite, Tel Avivi ka filluar përgatitjet për një sulm të madh toksor dhe aprovuar planin kontravers për zhvendosjen e popullatës palestineze nga rripi i Gazës, duke rinxitur kështu akuzat për spastrim etnik të territorit. Forcat izraelite kanë vazhduar me sulme aerore dhe operacione toksore në pjesë të ndryshme të rripit të Gazës, duke goditur 10 racaqe të reja dhe duke shkaktuar viktima të reja civile. Sipas zyrtarëve në Gaza, gjatë 24 orëve të kaluara, është konfirmuar se sipas SOE sulmeve izraelite janë vrarë 65 civil, por ata shtojnë se ky numër besohet të jetë më i madh, pasi që në shumë raste konfirmimi po bëhet i pamundur. Njëkohësisht, mediumet e ndryshme raportojnë se përkundër kritikave ndërkombëtare, Tel Avivi jo vetëm se nuk planifikon të ndalon operacionet, por se ka filluar përgatitjet për një ofanzivë të madhe toksore, e cila do të përfshin 10 mijëra ushtar, të cilët do të okupojnë pjesë të mëdha të territorit të rripit të Gazës. Disa diplomat kanë thënë se kjo mund të jetë me qëllim të krijimit të presionit më të madh ndaj Hamasit në negociata, por vendet arabe si dhe kritikët e ndryshëm të Izraelit po e shohin këtë si përgatitje për pastrim etnik. Njëkohësisht, është njoftuar se kabineti qeveritar i Benjamin Netanyahut ka aprovuar planin kontravers për zhvendosjen e popullatës palestineze nga rripi i Gazës. Sipas deklaratave të zyrtarëve izraelit, plani përfshin krijimin e rrugëve të lëvizjes së lirë dhe infrastrukturës, e cila do të mundëson palestinezëve të cilët janë të interesuar të zhvendosen në vende të treta që të largohen nga Gaza. Sipas tyre, kjo do të bëhet sipas ligjit ndërkombëtar dhe në vijë me vizionin e presidentit amerikan Donald Trump. Aprovimi i këtij plani ka nxitur disa prej vendeve arabe, si dhe zyrtarët palestinez, të thonë se Tel Avivi po përgatitet për spastrim etnik të rripit të Gazës, ndërsa shumë prej organizatave humanitare prezente në territor kanë thënë se ndalesat e ujit, energjisë dhe ndihmave për Gazën nga ana e Izraelit gjithashtu i shërbejnë këtij qëllimi. Sipas tyre, Tel Avivi po mundohet ta bën jetën e pamundur për banorët e Gazës, me qëllim që ata të detyrohen të pranojnë zhvendosjen. Kaq për këtë edicion qendror, ju faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim.